Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua si Klajda Shorja. Jo vetëm rastet e të prekurve me COVID-19, por edhe telefonatat tek numri 127 ka pësuar një rënje të ndjeshme me gati 70%. Gazetarja jon Angela Celibashi na sjell të rejat më të fundit nga Spitali Infektiv. Angela, të përshëndes. Fjala për ty. Përshëndetje si Klajda. Në fakt, në ndallim edhe nga ditët e para të përhapjes së COVID-19, linja e 127-ës ishte e ngarkuar me telefonata të cilat kërkonin ndihmën e nevojshme mjekësore pasi dyshonin se ishin të prekur me COVID-19. Shifër e cila arriti deri në 8 apo 9.000 thirrje në 24 orë. Por ajo që shihet në fakt të ditët e sotme, gati 2 muaj pas përhapjes së COVID-19, shihet një rënje e numrit të telefonatave duke çuar kështu në 2800 apo 3000 thirrje në ditë vetëm në linjën 127. Duhet të përmendim gjithashtu se edhe linja e gjelbër ka kryer funksionin e vet, duke i ndarë apo duke i adresuar kështu qytetarët të cilët duhet të marrin informacion sa i përket jo vetëm problemeve të ndryshme shëndetësore, por edhe koordinimit me mjekun e familjes apo me farmacinë më të afërt për të marrë medikamentet e nevojshme apo për të marrë edhe mjekimin e nevojshëm mjekësor. Por gjithashtu duhet të theksojmë se krahas numrit të telefonatave i cili ka rënë ndjeshëm, numri i vizitave në shtëpi nga ana e stafit mjekësor të urgjencës kombëtare është rritur, që do të thotë se urgjenca kombëtare jo vetëm që këshillon apo dërgon ambulancat për të bërë referimin më pas në spitalet përkatëse, por edhe kryen vizitat në shtëpinë e personave të cilët konsiderohen si persona të cilët duhet të kryejnë vizitën e nevojshme mjekësore për shkak të problemeve të cilat paraqesin apo ankohen. Duke bërë këtë gjë, pra duke kryer vizitat në shtëpi, ulet edhe numri i personave të cilët e kanë të nevojshme, si të thuash, apo duan të hospitalizohen. Në fakt, krahasuar edhe me ditët e para të përhapjes së COVID-19 në Shqipëri, është vënë re edhe një ulje e numrit të ndjeshëm të personave të cilët drejtohen apo kërkojnë që të marrin ndihmën mjekësore në spital, duke i lënë kështu të gjithë kapacitetin në funksion të çdo rasti të përkeqësimit të situatës së koronavirusit, por edhe duke shmangur çdo lloj infeksioni të mundshëm, pasi duhet thënë në fakt se spitalet konsiderohen si të tilla, si vatra të rrezikshme të përhapjes së infeksioneve të ndryshme. Por në fakt nga ana tjetër duhet të themi se në linjën 127 nuk vijnë telefonata vetëm për frikën e COVID-19, por ka edhe telefonata të urgjencave apo të problemeve të tjera shëndetësore, të cilat adresohen më pas tek mjeku i familjes apo edhe drejtohen nëpër spitalet përkatëse vetëm në rast se është e nevojshme dërgimi nëpër spitale. Duhet të theksojmë dhe të vlerësojmë faktin se mjeku i familjes edhe për mjekun e familjes, ditët e fundit është rritur numri i vizitave tek mjeku i familjes për të shmangur kështu edhe hospitalizimin e qytetarëve. Angela, ti dje ke shoqëruar në një ditë të zakonshme grupin e epidemiologëve. Si ka qenë një ditë me ta? Në fakt, dita e tyre ne patëm mundësi të shkonin vetëm në një prej vatrave të dyshuara, por në fakt në rreth 70 vatra që kryen në ditë nga epidemiologët, ajo ishte një punë e cila më shumë të merrte kohë për të shkuar në vatrën e dyshuar se sa tamponi i cili i kryej personit të dyshuar. Megjithatë, ajo që vum re ishte se mjekët apo epidemiologët, specialistët ishin të kujdesshëm që të mos përhapnin panik tek personi të cilit i bëj tamponi, por i thuaj fillimisht i këshilloj që do të jetë thjesht një tamponi i cili do të tregoj rezultatin e personit të cilit do t'i bëhej kjo analizë, padyshim që nuk ishte domosdoshmërisht e thënë që ai të jetë të rezultoj pozitiv, pasi nga gjitha testimet që kryen në ditë, afro 10% e tyre dalin pozitiv me COVID-19. Ndërkohë nga ana tjetër duhet të në fakt se një vizitë apo një lëvizje e grupit të epidemiologëve të veshur me veshje speciale dhe me lëvizjet e koordinuara në mënyrë që të mos kenë kontakte me ambiente apo persona të cilët mund të jenë të rrezikuar për përhapjen e COVID-19, tërhoqën vëmendjen e të gjithë banorëve të zonës ku ne patëm mundësi të shkonim dhe ta ndiqnim nga afër një ditë të tillë, të cilët në ambientin ku ne shkuam nuk munguan as filmimi i procesit të zhveshjes, i cili ishte një nga proceset më të vështira dhe më të rëndësishme, i cili duhet të kryej me përkujdesje të veçantë në mënyrë që këto veshje, pra të cilat do të konsiderohen më vonë si mbetje spitalore,
spitalore të mos përbëhen rrezik për shëndetin e epidemiologëve apo edhe për banorët e tjerë dhe qytetarët e zonës. E qartë, Angela, të falenderoj për raportimin, ndërkohë ndjekim përmes kronikës një ditë pune të epidemiologëve. Me këtë veshje, këta njerëz të japin përshtypjen se po jetojmë në një botë irreale. Të gjithë përballë koronavirusit janë të rrezikuar. Ndërtëparët që shkojnë për gjurmimin e rasteve janë epidemiologët. Pasi marrin referimet nga urgjenca kombëtare apo mjeku i familjes, specialistët pranë Institutit të Higjienës ristudiojnë çdo rast të cilit do t'i bëjnë tampon, tregon epidemiologja Ermelinda Murati. Ne mblidhemi në një grup teknikësh apo specialistësh, mjek, epidemiolog dhe të shëndetit publik dhe diskutojmë të gjitha rastet që neve na janë referuar. Kuptohet, aty ke rastet nga më të lehta dhe më të vështira, të japim edhe prioritete, sidomos rasteve që kanë edhe smundje shoqëruese. Vatrat më të nxehta në Tiranë janë ato zona ku ka edhe më shumë popullsi. Është një pjesë e Freskut apo e rrugës Bulevardi i Ri tek Karl Kinga, aty diçka. Ajo tregon vështirësitë, duke e cilësuar këtë situatë si më të pazakontë në të gjitha vitet e punës. Vështirësia më e madhe mëra që të ishin këto kohë. Është sfidë për gjithë, si për mua që kam goxha vite, po edhe për pjesën tjetër që janë më të rinj. Puna e përditshme dhe voluminoze i bën specialistët të harrojnë edhe ditët e javës. Krah angazhimeve në punë, ata duhet të kujdesen edhe për familjen. E përlotur, doktoresha tregon mallin që ka për të afërmit. Kam edhe në familje atë pjesën e distancimit. Për shembull, edhe për rrethin tim familjar, motrën kam kaq kohë që se kam takuar, me fëmijët mundohem të mbaj një lloj distance, saqë nganjëherë kur më afrohen i them stop, më është bërë edhe si refleks kjo pjesa e stop, të lutem mbaj distancë. Procesi i veshjes ka një kohë dhe rëndësi të veçantë. Duke ndihmuar njëri tjetrin për të shmangur çdo kontakt me të dyshuarin përmes veshjes, grupi thuajse është gati. Lloji i veshjes tregon edhe rolin e secilit. Laboranti dhe ndihmësat e tij. Më shumë kohë merr rruga për në banesën e të dyshuarit sesa kryerja e tamponit. Dy prej specialistëve shkojnë në vatrën e parë, me termoboksin në dorë dhe me një dezinfektant. Ata nisen drejt të dyshuarit. Procesi marrjes së mostrave në hund dhe në gojë zgjat shumë pak. Pasi përshëndesin familjarët, epidemiologët kryejnë dhe procesin e zhveshjes, proces i cili duhet të kryhet me kujdes të veçantë. I pari, hiqet ai që u veshi fundit. Si mbetje spitalore ato më pas zgjesohen. Procesi tërheqet dhe vëmendjen e banorëve të zonës, nga balkonet dhe rrugët ata filmojnë momentin. Një veshje përdoret vetëm një herë. Për në vatrën e radhës do të shkojnë antarët e tjerë të grupit. Bizneset fason vijojnë të jenë vatrat e reja të COVID-19, kështu në 24 orët e fundit janë zbuluar 22 raste të reja, nga të cilat 12 në Kurbin e 5 në Kruj dhe bëhet fjalë për punonjës e familjar të biznesit fason. Të prekur ka pasur dhe në Shkodër e Tiranë, por këtë herë kryeqyteti ka pasur vetëm 2 raste të reja. Fasoneria në Kruj mbetet një vatër agresive shpërndarjes së koronavirusit. Nga 22 të infektuar në 24 orët e fundit, 16 prej tyre rezultojnë punonjës të biznesit fason. Nga rastet e reja, 3 janë në rastet të Shkodrës dhe 2 janë të rrethit të Tiranës. Ndërkohë vijon hetimi i thelluar epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në vatrën e Krujës, ku janë rezultuar 5 raste pozitive dhe në Kurbin 12 raste të reja. Raste të reja njohusëri Shkodra, mes tyre një efektiv policie. Numri totalit të infektuarve deri më tani në vendin ton ka kapur shifrën 584 persona, ndërsa Ministria e Shëndetësisë e shesi pozitiv trendin në të cilin po kalon virusi. Aktualisht në vendin ton janë 231 persona të infektuar aktiv, si të shihet edhe në grafik, gati 56% janë të shëruar, 7% të hospitalizuar, 32% të vetë izoluar dhe në përqindje në vdekje kemi vetëm 5%.
Kjo tendencë tashmë vazhdon pa luhatje për më shumë se sa një javë. Në shërbim spitalor vazhdojnë të jenë 44 persona të infektuar, ku më e vështirë paraqitet gjendja për 10 pacientët të cilët janë në terapi intensive. Fasonerit në qytetin e Krujës janë kthyer në një burim frike për qytetarët atje për shkak të përhapjes së koronavirusit që ka rritur rastet e infektimit ditët e fundit. Pas shifrave në një prej këtyre fabrikave, Ora News bisedoi me qytetarët, të cilët shprehen se janë të frikësuar dhe se kanë kufizuar lëvizjet në përpjekje për të frenuar infektimin me COVID-19. Kruja u tregua e fortë në luftën kundër armikut, por jo kundër koronavirusit, duke numëruar plot 23 raste të prekurra nga COVID-19. Pjesa më e madhe prej tyre u infektuan në këtë fasoneri, dyert e të cilave janë të mbyllura prej 5 ditësh, por rastet vijojnë të shpërthejnë dita ditës. Në 24 orët e fundit janë 5 të prekur, 4 prej të cilëve punonjës të fasonerisë në fjalë. Për fat të keq, zonjat që punonin këtu e kanë quar virusin në shtëpi, duke infektuar kështu edhe fëmijët. Lëvizjet në qytet ishin të pakta, kryesisht për të blerë ushqime. Policia ishte e pranishme në çdo aks për të monitoruar lëvizjet e këmsorve apo automjeteve. Qytetarët shprehen se rritja e rasteve ka shtuar frikën, por një herësh ka shtuar dhe masat për mbrojtjen e vetes dhe të familjarëve. Frikë normal, frikë. Duhet me pas kujdes, frikën edhe frikina. Pas i tjenë 4-5.000 punojës në fasane qarë. Qa karantinë nuk e karantinë, me dyqanet me 3 veta e. Qa me mon familje, kur s'ketek me mor, as dërezë, as i gjonë botë, je i dojtë faret. Tregtarët thonë se shitjet kanë rënë, pasi dhe lëvizja e qytetarëve është e kufizuar. Tani mëngjesin gjithë dalin, se nga që edhe kjo koha e gjatë e ndetjes në shtëpi i detyron njerëzit të dalin të blejnë ushqime. Edhe është i fluks e mëngjesit, punë 2 orë, pastaj shqetësohet gjendja, nuk ka shumë. Ka ndërgjegjësim të blerësit, 80% të rasteve ose 90% e mbajnë domethënë distancë. Shitësit shprehen se kanë marrë të gjitha masat për të ruajtur distancën fizike në mënyrë që dhe shpërthimi i virusit të mund të frenohet të paktën në pikat e shitjes. Orari i liridaljes vijon të jetë i njëjtë, por po kështu të njëjta janë edhe radhët në dyert e Bankës Kombëtare Tregtare. Para një degë të BKT-s ndodhet Besar Bajraktaraj. Besar, mirëmëngjes, si paraqitet situata? Mirëmëngjes, Siklajn. Edhe mëngjesi i kësaj të martë i ka gjetur qytetarët në rrallë të gjata pranë Bankës Kombëtare Tregtare, të cilët duhet të marrin shërbime nga më të ndryshme, ndërkohë që her pas herë nuk mjaftojnë në fakt dhe orari i liridaljes, pra orari prej 90 minutash për qytetarët e cilët duhet të kryejnë veprime pranë pikave dhe sporteleve të kësaj banke. Nga ana e qytetarëve në fakt bëhet e ditur që ka vonesa për sa i përket shërbimeve, por kushtet e motit e bëjnë edhe më të vështirë situatën dhe pritjen para sporteleve dhe dyrëve të bankave për të gjithë qytetarët, pasi nisur dhe nga moti me shi situata bëhet më e vështirë për ta. Në fakt, shumë nga qytetarët i ka një pjesë e tyre kanë zgjedhur që dhe kafen e mëngjesit ta konsumojnë pikërisht pranë këtyre bankave, ndërkohë kategoritë të cilët presin janë nga më të ndryshmet, ku ka kategori dhe të moshuar, të cilët ndonse nuk lejon që të lëvizin jashtë fashës së orarit, pra ndalojnë kategorikisht të qarkullojnë jashtë banesës së tyre, presin me orë të gjata pranë dyrëve të kësaj banke. Në fakt, shërbimet janë nga më të ndryshmet ku qytetarët kërkojnë të marrin, janë kryesisht për shërbimet e arkës apo hapjet e llogarive, por dhe për procedurat e tjera si dhe pagesat e kësaj mujore të kredive. Në fakt, situata paraqitet ndryshe tek bankomatët, pasi qytetarët kryejnë vetëm veprime tek pika e autorizuar, ndërsa tek sportelet situata është më ndryshe, pasi ka vonesa për sa i përket kryerjes së këtyre procedurave. E qartë, Besar, të falenderoj për këto detaje që përcolle drejt për së drejti këtu në ekranin Ora News, për të zhvendosur në mbledhjen e komisioneve të ligjeve. Unë mendoj që në aspektin ligjor dhe procedurial, ky projekti që është konform kushtetutës dhe konform rregullores së kuvendit, kështu që do t'i sugjeroja antarëve të nderuar të Komisionit të Ligjeve për ta miratuar projektin. Faleminderit. Faleminderit zoti Fino. Ka pyetje nga kolegët? Nuk.
ka diskutime? Edhe diskutime nuk ka, atëherë kalojmë në votimin e kësaj marrëveshje. Kush është dakord në parim me projekt ligjin? Pro, kundër s'ka, asnjë abstenim. Miratohet në parim projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes UAS ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bankës Evropiane për rindërtim dhe zhvillim për financimin e konektivitetit rrugëve rajonale dhe lokale në Shqipëri. Kalojmë në shqyrtimin dhe miratimin nen për nen, neni 1 pro, kundër s'ka asnjë abstenim miratohet, neni 2 pro, kundër s'ka asnjë abstenim miratohet, kalojmë votimin në tërësi. Kush është dakord në tërësi me projekt ligjin? Pro, kundër s'ka asnjë abstenim miratohet. Për efekt të regjistrimit audio në votimin e këtij projekt ligji marrë pjesë deputetët Vasilika Hysi, Fatmir Gjafaj, Jotilda Bushka, Alket Hyseni, Ora Blita, Nikolin Staka, Elena Gjina, Edmond Leka, Edira Bode, Ediola Braha, Alban Zeneli, Bashkim Fino, Andi Përmeti, Aurora Mara, Spartak Braho dhe Adnor Shameti. Kalojmë në tjetër trendit ditës, është shqyrtimi i projekt ligjit për ratifikimin e protokollit 6 shtesë marrëveshjes për amendimin dhe aderimin e marrëveshjes tregtisë lirë të Europës Qendrore. Edhe në këtë projekt ligj komisioni ynë është komision për dhënie mendimi. Relator do të jetë përsëri kolegu Bashkim Fino. Nga Ministria e Financave kemi zonjën Belinda Ikonomi, zëvendës ministre. Është në linjë? Jam në linjë. Më dëgjoni? Po. Zonja Ikonomi, mirë se erdhët në komision. Faleminderit, ministri Gjetan. Ju lutesha përsëri shkurtimisht një prezantim i këtij projekt ligji për kolegët e komisionit dhe më pas me të njëjtën procedurë përsëri zoti Fino. Po, faleminderit kryetar. Faleminderit kryetar. Në fakt sot ne kemi materialin për ratifikimin e protokollit 6 marrëveshjes për amendimin dhe aderimin e marrëveshjes tregtisë së lirë të Europës Qendrore, siç njihet marrëveshja e CEFTA-s. Aktualisht votantarët marrëveshjes CEFTA për Ishim kështu pra me Komisionin për çështjet ligjore për vijuar me të tjera zhvillimet të ditës. Kryeministri Edi Rama prezantoi amnistin fiskale, e cila parashikon legalizimin e parave të padeklaruara. Nga amnistia mund të përfitojë çdo qytetar që gëzon pasaportën shqiptare me përjashtim të politikanëve, zyrtarëve të lartë së bashku me rrethin e tyre familjar, punonjësit e policisë së shtetit, antarë të gjyqësorit dhe rangjeve të larta të administratës. Ai bëri të ditur se të gjitha bizneset e vogla që janë të mbyllur për shkak të situatës me COVID-19 nuk do të paguajnë taksa deri në fund të 2020-s. Qeveria ka gati draft ligjin që legalizon parat informale dhe brenda pak ditësh pritet që ai të hidhet për diskutim me grupet e interesit. Kryeministri Edi Rama prezantoi pikat kryesore, ndërsa thotë se amnistia fiskale parashikon legalizimin e parave kryesisht për emigrantët, por edhe për qytetarët apo kompanitë brenda vendit. Amnistia për të qenë plotësisht e besueshme dhe përgjithmonë e qëndrueshme do të jetë fiskale dhe penale. Pra, për këtë periudhë dhe për të gjitha subjektet që do të kërkojnë të përfitojnë nga amnistia, nuk do të ketë më në të ardhmen asnjë konsekuencë. Por jo çdo kush mund të përfitojë nga kjo amnisti. Ligji parashikon qartë kategoritë që përjashtohen. Pa diskutim, amnistia ndalon qartësisht riciklimin e të ardhurave nga aktivitetet kriminale, po ashtu përjashtohen nga kjo amnisti pa diskutim të gjithë politikanët, të gjithë zyrtarët e lartë, së bashku me rrethin e tyre familjar dhe pa diskutim dhe të gjithë ata që militojnë në radhët e policisë shtetit, në radhët e gjykatësve, në radhët e prokurorëve, apo në radhët e rangjeve të larta të administratës.
Amnistia do të ketë një kozgjatje 1 vjetore dhe do të ndahet në fasha 4 mujore. Të gjitha bizneset e vogla nuk do të paguajnë taksa deri në fund të këtij viti, e kemi thënë dhe për përsëris. Për bizneset e mëdha, një pjesë do të shtyhen taksat përjashto ato që janë përjashtuara, që janë telekomunikacionet dhe disa biznes bankat që s'ka nevojë të shtyhen asgjë. Një pjesë do të shtyhen deri në fund të shtatorit. Kryeministri Edi Rama ju përgjigj pyetjeve të qytetarëve për situatën e krijuar nga koronavirusi. Ai tha se nuk do të ketë tolerime për ata që do të shkelin rregullat e vendosura. Përmes një shkrese zyrtare, tani qeveria kërkon pëlqimin e kuvendit që gjendja e fatkeqësisë natyrore të zgjas deri më 23 qershor. Ky propozim pritet kalojë në seancën e sejntes. Pas ekipit, prej 30 infermierësh, 60 të tjerë janë nisur drejt spitaleve të Italis për të ndihmuar shtetin fqin në përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19. Ata thonë se kanë aplikuar vullnetarisht për ta patur si eksperiencë, ndërsa tregojnë edhe merakun e familjarëve të tyre. Pas 30 mjekëve dhe infermierëve shqiptar të dërguar në ndihmë të Italisë, në fund të marsit, qeveria shqiptare ka dërguar një tjetër ekip drejt shtetit fqinj. Stafi mjekësor prej 60 mjekësh dhe infermierësh u nisën drejt Romës për t'i ardhur në ndihmë sistemit shëndetësor në qytetet më të prekura nga COVID-19. Infermierët e rinj tregojnë për Ora News se kanë aplikuar vullnetarisht për të shërbyer në luftën ndaj COVID-19. Aplikimi ka qenë nga ana ime, ka qenë komplet një aplikim vullnetar me dëshirën time të lirë. Pak orë përpara se të niseshin drejt Romës, bluzat e bardha treguan se aktualisht nuk ishin në punë, por kanë qenë në listë pritjeje. Në profesion infermiere, por jo në punë për moment. Fakti që do të shërbejnë në spitalet më të prekura nga koronavirusi ka shqetësuar ndërkaq prindrit e tyre. Jo, nuk ishin dakord, fatkeqësisht nuk ishin dakord, ishin pak të tremur dhe për shkak të situatës, dhe për shkak të asaj që dëgjojnë, që shikojnë, që lexojnë, por që me pak mundim e pranuan. Normale frika ekziston, sepse po shkojmë në luftë dhe armikun nuk e shikojmë. Por nuk kanë munguar as rastet që janë thirrur vetë nga Ministria e Shëndetësisë për të qenë pjesë e ekipit shqiptar. Na ka thirrur dhe ne jemi treguar të gatshëm për të shkuar. Aktualisht punoni? Po, jam infermiere tek shtëpia e moshvarëve në Alidem në Tiranë. Pas më shumë se 3 orë qëndrimi në aeroportin e Rinasit, të rinjt shqiptar janë pajisur me veshjet speciale mbrojtëse. Infermierët e rinj janë përcjell drejt Romës nga Ministria e Shëndetësisë, ndërsa Ministri i Jashtëm italian Luigi Di Maio këtë vendim të qeverisë shqiptare e cilësoi dhuratën e dytë nga Shqipëria. Gjatë pritjes së infermierëve shqiptar në aeroportin italian, kryediplomati Di Maio tha se ata do të shkojnë drejte në rajonin e Markes me autobuset e ushtrisë për të ndihmuar një nga rajonet më të prekur nga koronavirusi. Në emër të qeverisë italiane, Di Maio falenderoi popullin shqiptar për atë që e cilësoi si certifikatën e dytë të shkëlqyer të miqësisë. Ka vijuar faza e dytë e operacionit për rikthimin e qytetarëve shqiptar të mbetur jashtë vendit për shkak të mbylljes së kufive, por ndryshe nga faza e parë, ku shpenzimet i përballoi qeveria, kësaj here janë qytetarët ata që duhet të paguajnë biletën e avionit dhe 14 ditë karantinë në hotel. Pavarësisht se jemi në një kohë pandemie, shtetasit që u riadhesuan të hënën treguan se gjatë udhëtimit nuk është respektuar distancimi social. Sa po shtullur avioni nga Bari që ka mbritur në Rinas me 98 shqiptarë të cilët janë riadhesuar dhe më pas do të drejtohen drejt Durrësit për të vetë karantinuar për 14 ditë në hotelet të zgjedhura nga qeveria. Prej javësh të bllokuar në qytetet italiane, shtetasit shqiptar pas shumë biletash të anuluara kanë arritur të mbërrinë adheun e tyre pasi më parë kanë paguar paketën e nevojshme. Sa kohë kishit në Itali? Po 1 muaj gjys. Unë shkova aty për pak ditë edhe meta aty. U bllokuan edhe meta si peshku pa ujë. E kam të domosdoshme sepse i kena gratë vetëm edhe të smura. Të shumt janë ata që kanë patur probleme me aplikimin, ndërsa disa prej tyre kanë paguar për çmimin e 2 apo 3 personave në hotele në Durrës, ku do të kalojnë 14 ditë karantine. Dom 3. Keni paguar vetë për 3 krevat? Po, me aplikimin punë ngatrume, ishte po u zell. Ishte i pak ngatrume, po u zell. E kanë prontu 3 se s'kishte dyshe, po. Të entuziazmuar nga kthimi në vendin e tyre, qytetarët shqiptar nuk e kanë konsideruar problem distancimin social në avion. Këto fenomene kanë kaluar në heqje edhe autoritetet shëndetësore. Si ishit ulur në avion? Të tërë, ngjitur.
Por ndryshe nga shqiptarët që rikthehen, ata që ikin nga Tirana drejt Italisë paguajnë çmimin e biletës në avion 2 fish më të shtrenjtë. Rreth 200 euro. Për person? Po. Kemi ardhur për pushimin në muajin shkurt dhe kemi ngel të kishim kthimin me datën 9 mars. Riadhësimi do vijojë sërish me Italinë, Gjermaninë, Francën dhe Anglinë, ndërsa çmimi që ato do paguajnë për biletën e avionit do të jetë i ndryshëm, ndërsa kërkesat e shqiptarëve që kërkojnë të rikthehen vijojnë të shtohen edhe nga qytetet e tjera evropiane. 12 shqiptarë që u futën në Shqipëri nga Greqia në mënyrë të palishme janë karantinuar në konviktin e shkollës së mesme në Sarand. Ata kanë rezultuar të gjithë të pastër nga koronavirusi, por me detyrim do të qëndrojnë të izoluar për 14 ditë. 12 persona janë karantinuar në konviktin e Sarandës. Ata kanë ardhur nga Greqia duke kaluar ilegalisht kufirin, e teksa gjykohen në gjendje të lirë për kalim kufirin në mënyrë ilegale, monitorohen 24 orë nga efektivët e policisë për të mos dalë jashtë ambienteve të konviktit. Ata janë kapur nga policia në tentativë për të hyrë në Shqipëri në mënyrë të palishme pas mbylljes së kufive dhe janë izoluar me detyrim për 14 ditë në konviktin e shkollës Antonio Athanas. Fillimisht janë ofruar t'i paguajnë dhe sigurojnë vetë ushqimet, por me kalimin e ditëve parat u kanë mbaruar dhe Bashkia e Sarandës i kanë ndihmuar me ushqime. Ata kanë bërë të gjitha analizat e COVID-19 dhe sipas burimeve ka rezultuar negative. Ndërkohë 7 emigrantë të karantinuar në një hotel në Pogradec kanë shfaqur simptoma të ngjashme me COVID-19, çka i ka detyruar autoritetet të marrin tamponat. Në Pogradec në total qëndrojnë 59 emigrantë të kthyer nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia. 130 emigrantë janë karantinuar në Korçë, 49 në Gjirokastër, 17 në Kukës, ndërsa ata që do të kthehen nga Mali i Zi karantinuohen në hotelet në Shkodër dhe në Vaun e Dejez. Përveç 35 emigrantëve të parë që u futën nga Greqia në Korçë, shpenzimet e të cilëve u morën përsipër nga Komiteti i Diasporës, të tjerët duhet të paguajnë vetë për dhomën dhe ushqimin. Dhe këtu përfundojmë këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.